Kryeministri i Republikës së Kosovës, Isa Mustafa, ka marrë pjesë sot në lansimin e raportit për zbatimin e programit 2008-2013 të organizuar nga Agjencia për Barazi Gjinore. Në këtë ceremoni, pjesëmarrës ishin edhe ambasadori i Suedisë në Kosovë Henrik Nilsson, Ministra për Integrim Evropian Mimoza Ahmetaj, zëvendës Ministrja e Zhvillimit Ekonomik Besa Zuvaj Gashi, si edhe zëvendës Ministrja e Integrimeve Evropiane Anila Statovci. Kryeministri Isa Mustafa me këtë rast ka përmendur rrugëtimin historik të grave për barazi i njësur 116 vjet më parë me marshimin e grave për të drejtat e tyre, duke theksuar se këtë rrugëtim i kanë kontribuar edhe gratë kosovare. Sekretari i Përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg në një deklaratë të publikuar të mërkurën ka theksuar shqetësimet për propozimin për krijimin e forcave të armatosura të Kosovës. Stoltenberg, që ka zhvilluar gjatë ditës biseda telefonike me presidentin Thaçi dhe kryeministrin Mustafa, thotë se NATO ka mbështetur zhvillimet e FSK-s si një forcë profesionale dhe shumë këmbshë në rritje. Sot kam biseduar me Hashim Thaçin dhe me Isa Mustafën që t'ju përcjell shqetësimet serioze të aleatëve të NATO-s për propozimin e fundit të autoriteteve të Kosovës për ta transformuar forcën e sigurisë të Kosovës në një forcë të armatosur pa ndryshime kushtetuese. E kam bërë të qartë se hapat e një pasnjëshëm si që janë këta janë të padobishëm dhe i bëjnë thirrje autoriteteve të Kosovës që të jenë në kontakt të ngushtë me Beogradin. Zgjedhjet e parakoshme parlamentare së bashku me ato lokale janë daljet e vetme nga kriza politike. Garancia vetme për ruajtjen e unitaritetit të Maqedonisë është formimi dhe zhvillimi i shoqërisë multietnike, ka deklaruar sot kryeministri Emil Dimitriev. Për Maqedoninë, ashtu siç tha kryeministri, alternativë e vetme është organizimi i zgjedhjeve të reja parlamentare. Grupi militant Shtetit Islamik e ka sulmuar spitalin ushtarak në Kabul, që gjendet pranë ambasadës së Shteteve të Bashkuara. Nga ky sulm kanë mbetur të vrarë 4 persona dhe mbi 60 të tjerë janë të plagosur. Sulmuesit e veshur si doktor kanë sulmuar spitalin Sardar Mohamed Daud Khan. Ata janë përleshur me forcat e sigurisë në brendësitë e ndërtesës, njoftojnë zyrtarët. Zyrtarët afgan kanë thënë se nuk e di numrin e sulmuesve të spitalit në Kabul. Ata hynë brenda spitalit pas një shpërthimi. Ambasada e Shteteve të Bashkuara në Kabul e ka dënuar fuqishëm këtë sulm. Sigal Prishtina përmes një njoftimi zyrtar ka njoftuar për largimin nga Liga Ballkanike pas 4 vjet pjesëmarrje, periudhë në të cilën kanë fituar 2 herë trofeun e kësaj gare. Drejtuesit e klubit kanë vendosur që të përqendrohen në garat europiane dhe ato vendore. Klubi kryeqytetit ka vendosur që për edicionin e ardhshëm të konkurrojë për antarësim në ligën regionale ABA League. Për të tjera informacione, klikoni gazetën online parotlla.net. Miru pafshim.